territorisë gjithëdorë tashmë e ka mbyllur misionin. Mendoni që do të krijojë një problematik? Merë parë, do atë shprekë në isin që jam këtu në Vlorë, së bashku me ju, edhe kjo është një ditë tërsisht për të nderuar luftën kombëtare të Vlorës, të vitit 1920, dhe do atë shprekë në isin dhe të falenderoj gjithë historianët e angazhuar dhe gjitha institucionet qëndrore dhe vendore, edhe për të konferencë shkencore, që hedhë dritë mbi shumë ngjarje, mbi shumë të vërteta, të cilat e bëjnë edhe më të madhërisht epopenë fitimtare të luftës Vlorës për gjithë rëndësinë e arzakonshme për të patur për herë të parë që nga 1912, nga dita e shpalljes pavarësisë, një shtet funksional shqiptar dhe për të krijuar një tradit të plot shtet formuese deri në ditët tona. Dhe lufta e Vlorës është mesazh i mirë rëndësishëm për të gjithë se përmes bashkimit rreth interesit për bashkët kombëtar mund të krijohet një fuqi e cila sjell vetëm suksese dhe arritje për kombin, por edhe për shtetin dhe për të gjithë. Edhe me që kalëm me luftë e Vlorës tani të KQZ-ja, këto të KQZ-s më duke gjëra shumë të vogla, në qëfë se ka vullnet, të gjitha të qëshet janë të zgjidhura dhe të zgjithme shumë thjesht. Qëfë se ka vullnet për zgjedhje të lira dhe për zgjedhje demokratike, nuk shikoj asë një arsye për se të më zgjidhe. Qëfë se ka vullnet për të respektuar marveshjen e 5 qershorit, nuk shikoj asë një problem, të gjitha pasta janë detaje. Në qëfë se nuk ka vullnet për këtë qëshë, pasta e për këto flasim di tjetër, jo sa sot është dita e Vlorës. E keni një opcion për datën e zgjedhjeve ju? Nuk mund të themi asgjë, sepse do të më duhet të dëgjoj përfaqësuesit e forcave kryesore politike dhe më pas do të flasim me siguri. A keni marrë një përgjigje mbi takimin që keni kërkuar për zhvilluar me dy krerët dy partive të mëdha opozitare? Unë kam kërkuar takime me përfaqësuesit e gjithë forcave parlamentare, përfshirë edhe me kryetarin e Komisionit të Integrimit Evropian, dhe më pas të gjithë janë mirëpritur, më pas do të kemi vlerësim më përfundimtar. Si e lexon presidenti i Republikës mesazhin e ambasadores amerikane Yuri Kim për faktit për figurat e pastra? Mendoj që ka ardhur koha që përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme të pastrohet të gjithçka në vendin tonë dhe të kemi institucione plotësisht demokratike dhe legjitime. Vetëm zgjedhjet e lira dhe të ndeshme e pastrojnë edhe politikën nga element kriminal apo të korruptuar apo të cilët për interesa grupesh të ndryshme kërkojnë të mbajnë peng funksionimin e shtetit ligjor në mënyrë të plotë dhe në mënyrë europiane. Mund të edhe një pyetje tjetër, atëre me një kohë që po diskutojmë sot luftën e Vlorës, çështje patriotike, historike si kjo, dhe paralelisht duke diskutuar çështjen e detit. Në fakt, këto konferencat shkencore që duket sikur të shtojnë atë ndjenjën e patriotizmit, kujt do ja sugjeroni të shihni? Për këtë çështje që ju ngritët, mendoj se sjellja ime ka qenë dhe do tjetë gjithmonë, vetëm shtetërore, vetëm kushtetuese dhe tërsisht e përgjeshme dhe i ftoj të gjithë të jenë të kujdesshëm në sjelljen e tyre, aq tepër në publik, në mënyrë që qoftë edhe pa dashje të mos bëjnë deklarata të cilat mund përdoren nesër në dëm të Shqipërisë nga kushdo. Po, faleminderit atë. Faleminderit. Faleminderit.